Drejtoria e ujësielës kanalizimeve lejmëron se rrjetet në kryeqytet do të pasojnë ndryshime të ndjeshme pas disa investimeve. Punimet e para në sistemin e shpërndarjes së ujësielës të kanalizimeve u bën në bulevardin Zogu i parë. Drejtori i departamentit inxhinierik Luan Peti premtoi se për një vit rreth 400 punonjës të kësaj drejtorie do të ndryshojnë sistemin e shpërndarjes në të gjithë Tiranën. Puna në rrjetet shpërndarjes konsiston në sistemimin e të gjithë rrjetit shpërndarjes, prerjen e lidhjeve dy fishe dhe sistemimin me matje. Nxjerrin nga puna të rritet të amortizuar dhe vendosin punën e rritet të ri që është shtruar. Gjithashtu do të priten të gjitha lidhjet e paligjshme dhe debitorët dhe nuk do të rilidhen derisa të paguhet debia. Pastrohen të gjitha pusetat e ujësjellësit dhe të kanalizimeve dhe të klorinohen dhe të disinfektohen. Sipas Petit, fondi i akorduar për këto investime nuk është ende në shifra konkrete, por të gjitha këto ndërhyrje në rrjet sipas tij do të përmirësojnë ndjeshëm sistemin shpërndarës dhe do të rrisin cilësinë.